Vetvetja nuk mund të shmohon me mënyrën që shpaçi të shpanjezve. Vetvetja e vetë në atë moment kur të tjerët përmes debateve ta nxjerrin tyrën e vërtetë. Qatëra e vetvetja. Çdo javë ti del diku në aftyrë ata. Normal që më ndal pa çon. Pa që mund të gjet. Po po. Çdo javë ti del vetvetja. Në vetë Shqipërit jam. Nuk ka dalë ti. Pas ditit. Kje le dhe një që do lu me mirë, do më... A i të lujtje? Pe një ku. Dhe dhe ku, ha? Me mundësi, që shpo... Që të gjash? A banë me fullës, të të gjash? Unë e më kom këptu pak a shumë, po... Po të veç dhe shka... Flitësëve. Një dhe tërë, të shënë dërhinë, po... Po të kani ju kërkaj thalje... Po të Ama... Qëre pra... A të pëllqyt do a jetë e bo... Për me luftu lëhanë? Po, si jo, se kisha vanë ato unë. Ma i cënë në thësë pishë përgjë. Aja pjesë e lojës ke, kështu? A kishë përqim për një ma... Po, më do është kogja bukuroshë. Si të lujtë? Ja, të këshyre, syzat e kujna i imë vanë. Edhe kërë ka një fa përqim. E këzona është kur ta? Këto... Skanë përqim. Këto janë brengos me nëse ishe diku Bësoj që nëse ka dignitet, e respektan këtë gjonë. Bravo, shumë e vërtet. Po deklaran ti, apo deklaran edhe? Po, bësoj që... Pse më fëllin e fëllin? A e të lytash? Jo, se më lytash. A është edhe deklarat e jotë, ja kjo është? Unë e këti jakëm një ojnë dorë, kjo e tha. Dhe të në pajtosh me këto që tha? Normal. Jini qift? Po. Bravo! Zuar, dhe shtonë një, dhe shtonë dhe shtë ashtë kemë dupa. Jeni bashka? Fapt, musë. Dhe shë pak sëpë. E da të kë, i dhe vëtane. Ja, për qej, valen vesh pak, lëoni Allah dhe kut, aj që kuptan pak nuk dërhin. Bore që a bo nuk dërhin, gjitha. Nuk dërhin, po. Kush nuk dërhin? Aj që kuptan pak që tha lëoni, aj... Se mos më ndërhin, kërkush të më ta në lënë me dorë dhe kërë. Që, qëft, ata nuk Jo. Spajtona. Jo. Nuk mundet me ta nëllë kërkush me dorë dikon. Mundesh me u bindë kur ta këthen përgjigjen që s'ka interesim për ty. Zesë ose ja këthen është ditit përgjigjen... Po, a pësmi i rekite, që? Dashnijo qeter, pëlqimi ose qeter. Do përkash në kohë pëlqim, kam qëf me dit. Të li farë pëlqimi, kje. Qysh kjo e pranaj tash, të nejmi bashkë. U deklaru në qeftë. Mi e shonë. Ja, vësis. S'kom një korë ka të shpejt më bëtë. Ka shpejt? Sa duhet më bëtë ka dole? Zdi, unë... S'kom një korë. Sa duhet, sa është? Përveç personimeve s'kom i pasan tjetë. Njuf njëtë përmë shumë. Ja, ja, ta s'më tojnë që nejmi të dashrum, ta shka dole, se asë nuk thanë që nejmi vesh për njëhet. Nejmi bashkë, nejmi bashkë jenë të kalu. Jenë të kalu bashkë. Kalu kohën bashkë. Kalu do kohë të mira. Po, vitë shka, po të amat me fort di shka, valon. A ju pëlqej ma biti? Di shka, po të amat me fort, okej, ja. Qështë të mbjën shumë në gëllë? Skon, nuk përmarë mo me veti se... Tane, valon. Të qëtë të marë. Sorry. Vëndosni dhe më thonë më smarë du pëllerë. Edhe i bojmë apel kjetë si qena të portë, për e njësim ka dy vetë më lo. Ky lajmë është donë para se të hapnin në Shqipëri, para se të hapnin audicionet, është donë ky lajmë. A dhe donë? Po, në rëndjet dhe t'i këshin drita, deri në orën dhe gjithë. Sot ka thonë Zadonë si është kapë. Sot ka thonë Zadonë si i kjetësit, kjetësit o kompanija të në Kosovë. Shte ma që në dhe? Edhe e ka marë shemë të të shqishë e Gjermania ka në aplikumë.